ist kurz mit dem Rosa Glas. Ich habe von dir alle Spieljürgen schon gekriegt. Savjet e ki? 10. Cila është dëshira jote në tënë? Për një shpi ma shumë. Për një shpi? Për dush me pasë atë tine dhëmë të amëna? Si të tjerët. Si të tjerët? Hej, shka më bërë që kjo zhurë? Që kush është aty shka më zhurë ma jashtë? Që kush është? Bagheri. Bagheri? Kanë arë me ta një shpijën? Pionit se shpija për hajë u kërë. Jemi në qytetin e Podujevës, po shkojmë në fshatin Dumnic, ta vizitojmë familjen 6 antarëshe të Halit Fejzullahit. Familje kjo që jetojnë me kushte shumë trona, jetojnë mes insekteve dhe gjarprive. Por, ne nuk do e zgjasim shumë, do ju jepim ku ti shihni pamje se çfarë situatë jeton kjo familje. Ndërsa ne kemi një surprizë për këtë familje sot. Duke marrë intervistën, do hyn bulldozeri edhe do i niset shtëpia e re. Kajt kjo fal juve bamirës të ndëruar. Zoti ju shpërblet. Po shkojmë po i ndjekim të emocione së bashku. A do një mësafir? Qëshi? A i mira, janë hatë? Për shëndetje? Qëshini, a i një mirë? Qëshi? A i një mirë? E jemi në fshatin Dumnic të komunës e Podujevës. Kem arë të vizitojmë familjen 6 antarëshe të Halit Fazliut. Pamjet ju po i shihni vetë, por më tepër ne do të ndëgjojmë vetë nga Haliti dhe bashortja ti për jetën që e bojnë në këtë shtëpi. Për shëndetje, Halit. A mund është më nga tregu pak për jetën tonë dhe? Da me një socialit të këtë vëdhe, që nuk kam, i kam 7 sopala, i kam krejtë, që to i kam nukur se të rekën prefshë të bunelëve në pojë, ma në shpija për dohët, mos të këmë që me thonë të tërsa. Qa është kërkesa jote, Helit? Valoj, na për shpijë kemë nevojë mësë shumë të edhe, po kemë nevojë edhe për tira, për shpija ma kryesura, në tira të bëhët një rindore të qyshë. Bashorët, Helit, a mu më shmu prezentu që që kemë? Unë jam Shemsi Vëtoshe. Unë jetaj në këtë kushtë, shumë të vështira. Nuk përme më përvalu më. Një bëgën, shkullë. Gjornë në këmë gjithë vjetë, gotëm ka umër të mi. Mita, mëtëm buba të nabitë. Nuk po që në lehë të kështë. Të qëmë të shtira. Qa kështë me konë kërkesa juj? Pra ta që e shurin këtë video. Kërkesa juj është kërkesa juj. Ishtë për një të mirë ato që të atë njësi, ka unë zërti. Se dhe këta e në shkullë. Që ashtë edhe në shkullë që më të më zotë atë plasë, i ka të tonë gjallë. Shpija i rëtë shumë e keqë. Që që ke emrin të qikë? Albana. Albana? Sa vjetik? 16. Qa kështë pas mi thonë dy fjallë, Alban, sot? Në shpi.
A shkon shkollën? Po. Cilën klas? Shtatën. Shtatën? Po. Ne shpresojmë shumë që ata që kanë më parë këtë video kanë më prej këta lët e kësaj familje që t'ju bëhet zgjidhje ta kenë edhe këta fëmijë një shtëpi normale edhe mos t'i ndallum edhe veçum nga shokët edhe shoqët që shkojnë shkollë. Tjetër sen, a keni diçka tjetër me thonë? Jo, shkim. Edhe për edhe ma po shkim. Edhe për ushim. Për ushim. Që shpia din një botë? Po më diqë. A jo një mën në këtë? Me qatë sociale, në një mënë ka pak të po po. Në një mënë, veç festa të pajramit. Shtë të majhën e të. Qka të më thonë për ty si nonë? Për mu shtirë. Shumë shtirë, po. Qështë ki djale e mërën ti? Qështë? Eldon? Eldon. Eldon. Hadet e unë Eldon? Qështë? Sa vjetë i ki? 10. Cëla është dëshira jote, Eldon? Për një shpi ma supe. Për një shpi? Për. Për dushme pasë dhe t'in e dhëmë t'amë në? Për. Si të tjerët. Si tjerët? Hej. Qa më bërë që kemë zhurë? Që kush është aty shka në zhurë ma jashtë? Që kush, ha? Bagheri? Kanë arë me ta një shpijen. Pionit se shpija... Për hajo ku. Për hajo ku. Zoti është problem, zoti. Për hajo ku. Zoti shkuk. Për hajo. Ej, që shkjemi? Enes. Për hajë. Hajde dalë me këshumë të mejra të qëllë. Hajde. Zoti është bërë, ju nga të gjatë që e kërë, të të buë për të buë. Për hajë, e gëzërë.